Një lajm tragjik ka ardhur nga klinika infektive e Kosovës, pasi bëhet e ditur se ka humbur jetën nga koronavirusi një grua shtatzën, por bashkë me të ka ndërruar jetën dhe foshnjën në barkun e saj. Viktima ishte 40 vjeç dhe ishte në javën e 28 të shtatzënis dhe ndërroi jetë në orët e para të mëngjesit. Klinika infektive e Qkuk njofton se gjatë orëve të parë të datës 21.4.2020 në mjekimin intensiv të kësaj klinike ka ndërruar jetë pacientja VP me vend banim në Gjakov, e diagnostifikuar me COVID-19. E njëjta, ishte shtatzën dhe po trajtohej me mjekimin intensiv të klinikës që prej datës 15 prill 2020, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Kjo është vdekja e 16 nga koronavirusi në Kosovë, ku janë infektuar 598 persona.